Gati. Atëherë, sa raste janë paraqitur në spitalin e Peshkopisë? Në spitalin e Peshkopisë janë paraqitur 9 raste. Nga këto, 7 janë policë, 1 është kameraman dhe 1 ka qenë një protestues. Të gjithë këto rastet kanë qenë intoksikacion nga gazi lotësjellës. Erdhën në spital, u dha ndihmë e nevojshme dhe janë jashtë rrezikut që të gjithë. A ka pas një deklaratë të policisë ku flitet për të plagosur? Në fakt, nga këto që kanë në urgjinë, asnjë plagos nuk ka qenë. Thjesht intoksikacion nga gazi lotësjellës.